Shqiptarët e Serbëtit e kaluan mës marveshët në Mitrovicën Veriore. Një telefonat në mes të kryetarit Kërstimir Pantish dhe agimdeve së PDK-s që u zhvillua të hënën në mëngjes, zbuti qëndrimin këmkurës të shqiptarve për të bojkotuar seancën inauguruese të Asamblesë Komunale të Komunës së Re për shkak të ftesave. Këta të dy u morën vesh që mos të ketë simbole as të Kosovës e as të Serbisë në sallën ku do të mbahet mbledhja. Për këtë arsye, Pantish pret që të ketë prezent të gjithë të zgjedhurit të popullit në mbledhje. Svečana sednica je zakazana za sutra. Mbledhja inauguruese pritet të mbahet nesër ku asamblejistët do të duhet të marrin detyra. Pres që kjo ceremoni të kaloj pa probleme, aty duhet të jenë edhe të zgjedhurit shqiptar. Pantiç u dërgoj edhe porosi 6 asamblejistëve që kundërshtuan ftesat për pjesëmarrje në seancë. Ali naravno da smo raspoloženi da o... Jemi të gatshëm që kur flitet për zhvillimin e qytetit të vendosim edhe me shqiptarë, edhe atyre do të ofrojmë pjesë të pushtetit, por ata duhet të dinë se ne vendosim vetëm për qeverisje lokale. Për statusin dhe gjërat të tjera nuk guxon të flitet në kuvendin komunal. Agimdeva nga PDK e Mitrovicës Veriore tha me telefon se kjo është fillimi edhe se për hapët e tjerë të palës shqiptare pritet të shihet. Deva këmbgul se nuk do të heqin dorë nga krijimi një komune sipas ligjeve kosovare.